Radio 1 sjell për ju Historinë Vargje nga Hafiz Ali Korça. Kush i dha asis Hazretit Muhamedi, paqja e Zotit qoftë mbi të. Ish zakoni Parsis ndër viset e Arabis, do një foshnjë kur ju lindej, një sizdhënës e gjindej. Ku të ish era më e qëruar, edhe vëndi më i bleruar, nda to të bukura vise, nga më të ndershmit fise. Qunat sisë duke pirë, bëheshin fort të lirë, mandje lartë, gjuhës zjartë, të bërqim si yll i artë. Pejgamberi uruar, një ditë ka urdhëruar. Unë nga ju flas më qelët, më ëmbël e më kthjellët. Unë jam nga Kureshinjt, jam rritur tokë me Sadinjt. Nga shkaku i varfëris, ato gra që kishin sis për motë zbrisnin nga dy herë, në Mekë, dimër dhe verë. Atë motë që u linda Ahmedi, nga zia hiqte bileti. Ishte bërë trokë terra, në zi njerës kafshe berra. Aq kishë shtrënguar zia, vdisnin bota nga uria. Bukë kësyt i qepnin, kësisoj shpirtin e jepnin. Por si gjithë gratë e tjera, edhe Halimeja e Mjera, në Mekë ardhi kërkonte, ndo një foshnjë të mkonte. Shoqet gjetën edhe ikën, se cila takoj një mikë. Muhamedi, jetim ishtë, kujtonin s'kish kusht a vishtë. Thoshin s'ka kush pas t'i bjerë, gjyshi ashtu do t'a le. Halimeja kërkoj zgjeti, trubull e helmuar mbeti. Kur pa Abdul Mutalipin, që shikhte mamës për nipin, zonja Halime pyeti për plakun që ishte si mbreti. I than është ky plak trim Abdul Mutalib Hashimi. Ky është i madhi i meqesë, prej ti kanë bota shpres. Nga ky popullin deronet, si kush për të përgjeronet. Halimeja thot, i dola plakut për para i fola. O zotni i madh, i ndershëm, fisnik i vjetër i herqim. Si së dhenë se jam unë, në dashqë në mamua që unë. Më tha cila je, i thash nga Benisa di një vash. Më tha emrin si të thonë, thash në Halime gjithmonë. Mu përgjegjë, sa jazu veshi, dhe pak në përbuz qeshi. Fisit tënd, lumëturi quhet, emri e urt si duhet. Të dy emra fort të mirë njeriu t'i falin dëshirë. Lumëturia, urtësia, lëvduar nga Perëndia. Nipi im jetim kam mbetur, si së dhen se s'kam gjetur. A e merë Halime tin, që t'ja shoqë lumëturinë. Nga ky quni jetë gjati, do të të njallë ty fati. Por të veshur për të ngranë, shumë të kam për të dëdhanë. Ta pyes burën një herë, pastaj vinj, o zotin djerë. Mora lejë shkova prap, i thash që të manap. Ndë Amineja më shpunë, e kur e shoh foshnjën unë, aqë fort, ma zuri syri, zjarri math në shpirt më hyri, e ama si mbret resh, në çdo të pame me pesh, bukurinë e gjithësis, e ngrita ta vënësis. Çudi e madhe, se nuri, sisën e mëngjër se zuri, dukej, timbiri ja linde, prandajat e nuk e zinë. Dhe vërtet ashtu kanë gjarë, sisët ashtu i pat ndarë, shpirti i madh të djathtë të nzinte, dhe i mbir të mangjërën pinte.
Të shtatën ditë është ndarë nga sisa fosh një zembar. Zonja që po i jep sis ish nga fisi lumturis. Mama, pas emrit që pati, ashtu i ndiu dhe fati. Lumturin e urtësin mori dhe zuri shtëpin. Vajti me të mira shumë që si kishte parë në gjumë. Që atë natë që e ka marë puna i ka nisur mbarë. Ishte këmbëmbarë djali, ju shtua fort kapitali. Vend të bulmetin jashtuan, nga varfëria shpëtuan, thosh zonja, fatbardhësia, mirësia, lumturia, rehatia, mrekullia, ndaj unë dhe perëndia, ndaj unë është i vërteti, kurse më ardhi Muhamedi. Si qiliminj të nuk qandë, si të tjerët gjdo gjë sante, a ju si shokët nuk ngiste, kur srinin urt ju fliste, shokët lonin, a ju s'londe, a mbëlsisht i këshilonde. Su krijuam për të lojtur, por si njerës duhet rojtur. Fosh një dukej, po nga fjalët ishte plak nga më të rallët, i tha një ditë, i shoqi. Lëvdoj Zotin që na poqi, me këtë qunë kam bëmbarë që i ka të mirat me barë. Ta hapë që sytë, ta shoqë mirë me të ngrane me të pirë. Ti rish pas nga do të veje, do një rrezik mos e gjej. Po sa mbushi muaj gjashtë, Zot delte më këmbë jashtë. A i nëntë me të bërë, e flisë të gjuhën të tërë. Nga muajt bëri 10 të filloj shtinde me shigjet, kur delte jashtë zbavitej, një rembi kok i vërtitej. Që prej ditës që ishte pjell, trupi ti s'pat par djel, dhe shumë që di i pan, që nuk kanë as fund as an, than, me kohë do shpën, në zdim se qysh është të thënë. Mos e dhënë të perëndia që ta gjej keqësia, sa më shpejt aq më mirë, t'ja shpijem gjevahir. Kur u bë nga vjeçët 5, i adorzuan Amines.